Parashikohet që fundjava në vendin tonë do të përfshihet nga i ftohti siberian, madje temperaturat do të shkojnë deri në minus 14 gradë në vendet malore. I gjithë vendi do të përfshihet nga i ftohti duke nisur nga dhe mërkura, ndërsa në fundjavë temperaturat do të zbresin deri në minus 14 gradë Celsius. Krahas të ftohtit, prezente do të jenë edhe reshjet e shiut e dëborës, kryesisht në zonat me mbi 800 metra mbi nivelin e detit, por në fundjavë parashikohet që në Tiranë termometri të shënojë minus 8 gradë. I ftohti ekstrem vjen si rrjedhjoje e zbritjes drejt Ballkanit të rrymave ajrore nga Siberia. Temperaturat e ulta dhe reshjet e shiut e dëborës pritet të jenë prezent deri në mesin e këtij muaji. Ndërkohë që nga Instituti i Gjeoshkencës, Energjisë, Ujit dhe Mjedisit njoftohet se situata sinoptike e parashikuar për datën 3 janar në mesditë tregon se rajoni i Ballkanit do të hyjë gradualisht në ndikimin e periferisë së një fushe me presion atmosferik të ulët. Rrjedhimisht, pritet që mbi vendin tonë do të mbizotërojë mot me kthjellime dhe vranësira të tregullta që do të vinë duke ushtuar. Në pjesën e dytë, pritet rreshje në formë dëbore.